Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se po takohemi bashkë edhe këtë të premte në Libero. Kam kënaqësinë që ta nisi këtë emision duke i falenderuar miqtë tanë të cilët na mbështesin. Falenderoj Albi Mall, qendrën tregtare me mbi 250 brende të ndryshme ndërkombëtare e vendore, vendin që na ka ofruar shumë, duke na sjell botën në Kosovë, vendin që na ka mësuar që të kalojmë kohë kualitative me fëmijët dhe shumë çka tjetër. Por më së shumti, siç duket, ne jemi mësuar me Albin. Aktivitetet të shumta po vazhdojnë në Albi Mall, shtrumfat çdo ditë janë aty, ndërsa ju keni mundësi për t'i takuar, për t'u fotografuar dhe për të parë historinë e tyre përgjatë viteve. Albi Mall është vendi i familjes suaj. Faleminderit shumë Albi Mall. Uji Rrugove vazhdon të jetë me ne sepse ne kemi nevojë për ujë të shëndetshëm. Kompania Rrugove përmes ujit na e sjell natyrën e bjeshkëve të Rrugovës brenda shtëpive tona në Kosovë apo kudo që e konsumojmë. Uji Rrugove sjell tek ju pamjen më të re të ujit me dizajnin unik nga letra, material i cili riciklohet dhe e ruan ambientin. E pifshi për shnet. Faleminderit shumë Uji Rrugove. E falenderojmë Agjencinë e Fluturimeve Euroair Direct, udhëtimi nga Gjermania për në Kosovë apo anasjelltas nuk ka qenë kur më i lehtë, ndërsa Euroair Direct është i përkushtuar t'i ofrojë klientëve të vet më të mirën e mundshme të udhëtimit. Pavarësisht arsyes së udhëtimit, Euroair Direct është zgjedhja juar përfundimtare për udhëtime pa probleme. Në çdo kohë, vetëm Euroair Direct. Faleminderit shumë. Golden Eagle është lider në Kosovë për pijet energjike më të mirat në vend dhe në rajon dhe është simboli i cilësisë dhe shijes së përkryer. Golden Eagle është brendi kosovar që produktet e veta i eksporton në më shumë se 30 vende të ndryshme të botës. Faleminderit shumë, kompania Frutex. E falenderoj edhe UPayCard që është kartel prepaid, Mastercard, pa llogari bankare, pa mirëmbajtje mujore, pa provizion, përdoret për blerjet në çdo post, si dhe për blerjet online brenda dhe jashtë Kosovës. Ndërsa ju, duke bler me UPay, përfitoni bonus apo cashback sa herë që blini në biznese të cilat kanë marrveshje me Western Union. Faleminderit shumë Western Unionit. Falenderoj Patos, liderin e shijes. Patos përsëri vjen tek ju për t'ju befasuar përmes lojës së madhe shpërblyese. Me shije të ndryshme, Patos, Patos Rolls, pizza, chili, paprika dhe klasik salti, kur s'do me undal. Bëhuni pjesë e lojës shpërblyese nga Patos me vendet më të bukura në Kosovë. Provo, Patos shijo dhe dhuratat të shumta gëzo. Faleminderit shumë, Patos dhe Perfeta. Dhe në fund si gjithmonë falenderoj Gjox që sa herë jam në Libero më furnizon me këpuca, me Gjox edhe këmbët tuaja marrin frym. Faleminderit sponsorëve. Ta pra ishin sponsorët e emisionit tonë. Në pjesën e parë të këtij edicioni, me ne sonte janë tre personazhe që vinë nga fusha të ndryshme e që janë mjaft të veçantë. Edhe sonte do të kemi tematika që prekin secilin nga ne e po ashtu nuk do të mungojnë rrëfimet, emocionet nga misafirët e kësaj nate. I mirëpresim në studio Arment Dallkun, Albi Lushin dhe Erdonita Hebibin. Adherë, mirë mbroma, mirë se erdhët, Arment, Erdonita, Albi, knasi që ju kam në Libero. Mirë së të gjatëm. Knasi, jam njësë gjimë. Arment, motis të kam parë për emisionet televizive kështu jashtë futbolit. Po, me angazhime tjera, normal, kur kemi ftesa t'ilë, normal që dëshira është për më ordë, pa refuzim, kështu që falinderit të në për ftesën. Knasi që t'kam këtu, në pjesën e parë unë i kam tri pytje. Pytja e parë është kjo. Sa e shijojmë momentin? E dim ne mendjen e kemi tek e ardhmja, e pashtu brengat i marrim nga e kaluara. Mirë po, sa arrim që të shkëputemi nga këto dyja dhe të jetojmë momentin? Arment, gjenë ko për momentin? Po, nuk diskutohet, momentin duhet të jetojmë gjithmonë. Ne si sportist e kemi një fjali që gjithmonë e themi do të shijojmë momentin e sotëm. Normalisht duke punuar për të ardhmen edhe kur më së harruar të kaluamën. Që që ne, si tash në profesionet trajnerit, gjithmonë i rekomendojnë futbolistët, sepse momentin du të shijojmë, sidomos shumë se kemi në ndeshje në fund javë, du të shijojmë momentin, du të shijojmë ndeshje, du të marrë maksimumin. Që kjo është ajo që kisha përkufizuar,
sa i përket se pyetje. Erdonita? Në fakt, unë përdallim Armendin, menoj që bojna shumë, na krejt njerës për momentin, po veçat momentin nuk e shijojmë. Do më kjo pjesa e dinamikës e jetës është bo qaq e shpejt, sa që jetojmë, punojmë, i bojmë krejt gjonat për me shiju qatë momentin edhe në fund nuk mundemi me shiju. Po menoj është bo kjo pjesa në shtaj kufizimi ti për të kohës edhe me një moment kur bim e flajt në gjom harrojmë që në shtaj në atu jetu si dot edhe nuk e kapim qatë momentin e dur edhe shpesher të nesër me nënthojmë në shkoj e sotmja, në shkoj e nesërmja, po vjen e ardhmja edhe në fund s'po muj me shiju krejt qatë dit e momentit. Kështu që po menoj që do të me bo pak ma shumë, u marë ma shumë e vetën se sa me krejtat në ngarkesën emocionale edhe në ngarkesën e punës edhe krejt seneve që funditës me qenë pak ma të knaqër me vetën edhe me shiju shumë momentit që nështa dita ditës na ikin edhe kua po ecën, kështu që... Albi? Jo, momenti është pa tjetë që është tashmja dhe është ajo që pak të nësot e kemi ndorë, se ardhme nuk e kemi, e shkura e iku, e tashmja është ajo që kemi dhe është pikërisht aji momenti që nuk duhet në rëshkasi që ta lem të ike dhe duhet ta ndjekim, sepse Hugo e thot shumë bukur që është mbreti qast aji që nga bërën fat lume dhe fat keq. Në me thonë, gjdo gjë është aji qast, aji moment që ti duhet i marrësh maksimumin. Nëse ne gjithë momentit i marrim maksimumin, atë që ne dim të bëjmë më mirë, atër edhe momenti do jetë në favorin tonë dhe kjo pastaj përsakton të ardhmen. Kjo momenti sotëm përsakton të ardhmen. Qofse e kapim mirë, ashtu si që duhet. E vërtet, kjo që thoni, ama e kemi shumë të vështirë që të shkëputemi nga këto dyja. Dhe vërtet të jetoj momentin, po pajtoj me Erdonitën që e kemi shumë të vështirë kur vjen momentit të jetojmë. Si të shkëputemi dhe si të jemi pikrish në këtë ko? Albi? Si të shkëputemi nga momenti? Jo, të shkëputemi nga këto dyjat e kaluara dhe mendimi për të ardhmen. Po sepse njëri ju e cakton vetë në një farë forme fatin e ti dhe nëse e kaluara nuk është aqe mirë, mondja realisht direkt ndikon për mirë që ti të bësh që ky moment i sotëm të jetë më i mirë edhe që të përcaktoj realisht atë që duhet të ndodhe në të armën. Që do thotë që nëse ky moment që përcakton atë që ne duham të jemi, pra atë që fatin që ne përcaktojmë për vetën tonë, atëhere pëse mos shkëputësh nga një gjë negative e se kaluarës për të parë drejt pasyurës së të armës. Albi, shumë shpesh shkëputët kështët, i koha të vetat. Jo në menej që duhet me folë shumë me vetën. Qështë me folë me vetën? Biseda me vetën të banë mirë që mi pasë qarta shumë sene që ka pëdën të njetë. Edhe nëse ti para prakisht i vë mision vetës edhe e ndon një ku për vetën tonë edhe për njerës që të rëthojnë, menej që e gjenë që atë momentin e dur. Po pra po linda të këpjesa e parë që sa dhe që ti këmunosh, i thu vetit që ka me kopë qëtë moment, po du me shiu qëtë moment, prapë se prapë, po menej jeta në Kosovë dhe dinamika e kretë kësa e bënd që mës me kopë qëtë momentin, ose mës mu shkoput prej rëthonave tjetës që të shpinë mës me shiu momentin e dur. Shumë rëndësishme është që të mendojmë pozitivisht. Edhe duke menduar pozitivisht, ne e bëjmë atë moment që të shohim të barë, dhe në qofë se është i zi, dhe në qofë se ka një ngjyrë tjetër, të shohim me ngjyrat e shpresës, dhe ne jemi realisht aje që mendojmë se jemi. Edhe duke menduar pozitivisht, unë them që edhe momentet janë të tjela pas të. Armend, ju në sport, doni të mërëni se cilën ndeshje një nga një. Kështu thoni, e dini ku është fundi, e dini objektivat, po duhet a merë një se cilën ndeshje një nga një. Asë nuk mund gëzohën i para kohë, se minutën e 95 të merë gullë, po asë nuk mund një që të idhrohën, i të dëshprohën i para kohë. Si a bëni ju psikologikisht si sportista këtë moment? Po një kampionati, një sporti, se dhe mos i futbolit është ju sprint, po është maraton. Maraton. Shumë mirë. Që ne gjithmonë i inkurajojmë futbolistët që gjëndeshja po gjithë stërvite me bo maksimumin, me morë matë mire në mëndshme, ne si trener, kurse futbolistët si futbolist me edho matë mire. Edhe në kodrë, sa në mëndë gjithmonë i rekomendojmë futbolistët që gjëndeshje duhet konsiderohet sigur ndeshja fundit, në kuptimin asaj që duhet morë maksimumin, sepse gjdo pik e lënd në një ndeshje mund përkthejet me përfundimin atje. Dhe mund, që ose përfundim, një ndeshje e kina neglizhu, se se kina morë maksimumin, mund në kështojmë pas taj mrapa. Tu që
kjo është ajo domosdoshmë që ne i rekomandojmë futbollistët çdo herë që çdo ndeshje duhet të dhënë maksimumin, sepse tash nëse nuk ke performancë mirë në një ndeshje që është shumë normale, sepse nuk është logjike, nuk ka logjikë që gjithë ndeshjet me marr maksimumin, sepse ka vështirësi, ka problematika tjera, ka kundërshtor ndryshëm. Edhe mirë po gjithmonë nëse jepet maksimumin, nëse kërkohet maksimumin, nëse çdo futbollist don me bu maksimumin në një ndeshje, atëherë normalisht rezultati në fund të jetë pozitiv. Cilësohet si sëmundje e kohës kjo, që nuk ke mundësi të jesh pikrisht këtu dhe tani. Jemi, po nuk jemi këtu. Mendjen e kemi dika. Albi, si të fokusohemi? Si të jemi këtu dhe tani? E thash në kryet herës, është mbreti qast. Edhe qasti, ne na bën që ka lidhe dhe me fatin, që të jemi pikrisht në vëndin e duhur dhe në kohën e duhur. Edhe pastaj unë e lidh me pjesën e brendshme që është intuita, atëherë kjo pastaj varet nga një ka të person. Ka bëjë edhe me të menduarit. Ka të bëjë shumë me të menduarit, prandaj edhe përcaktova intuitën që është grada më e lartë e overthinking, po, edhe që ti të paramendosh ose të parandjesh diçka që ti pret për mirë për një ngjarje ose një ndalloj caktuar. Dhe kjo të bën pastaj ti jesh pikërisht ajo rregulliar që në kohën e duhur dhe në vendin e duhur, sepse shumë gjëra kanë ndodhur rastësisht. Edhe rastësia pastaj bën këtë që individi të përcaktoj një shkëndi e momentit, përcakton atë që ai do të jetë më vonë. Edhe patjetër pa intuit, pa fat, pa parandjenjë, pa edhe puna patjetër se duhet të jesh jo dembel që të arrish këtë pjesë, realizohet ajo që duhet pastaj. Fakt që të mendumës vazhdimisht, unë e kom smundje, do më thonë, që tu jam qëto momente, po të nkun jam të menu diçka tjetër, se është e pjesa që nashta mënomi me imri krejt, po së mërim kur gjo, kështu që ka njërë është mirë me stopu vetëm, po nuk moj. Jom rrugës, jom të shku dikone, kom të nkun që jam të menu për njësën tjetër, nashtë asë se boja të senin tjetër, po besoj e kemi kritë këto që kur të mënumi me mëri shumë sene, edhe jena të ankon të menu, për së është mirë, se është nga rkesë shumë emocionale dhe psikike që ja bojna vetës të menu të ankon, overthinking, ashtu që e tha edhe të vetë. Arment, në jetën e përditshme, sa rrinë ti të shkëputësh nga këto që na i sjell jeta për çdo ditë, stresin, nga rkesat dhe t'jesh me vetën, thjeshtë? Po, dinamikat e punës, dinamikat e jetës normalisht që ndikojnë shumë këtë aspekt. Mirë po, thash shumë mirë për afullësi, sepse njëtë du të kesh fatë, fatë është shumë gjane i për të këtën. Mirë po, du t'ja gjithmonë momentin e durë dhe në kohën e durë. Ne shpesë si të nere përdurim këtë fjali që në fushë, që ose i momentin e durë dhe në kohën e durë, gjithmonë njëmë përparësi ndaj kundështore. Shtu që edhe se për këtë jetës, ne munduemi, pavarësisht që është shumë e fështirë me u shpun nga kjo, sepse gjithmonë mendja jonë e thash shumë mirë për afullësi që jemi këto dhe mendojmë për diçka tjetër, sidomos ne si sportistë. Në qovë se mendoj për këtë ndeshje, apo për një stërvitja, apo një gjotë tjetër, normalisht me ndja shkën të ndeshja tjetër, se si duja bëjmë. Që që automatikisht dhe mund kjo mund të shkaktoj shumë probleme, pavarësisht dhe mund që tendenca e shdo njeriu, tendenca ime personal dhe mund mendoj që du të ashtu momentin sot për sot dhe të shkëputim nga gjitha tjera të mirë, po prapë se prapë dinamikat jetës, po na vështërsojnë shumë dhe po na krijojnë atë stresin që me të vërtet kohët e fundit, apo po themi kushtimisht ne në Kosovë, jemi duke përjetu jashtëzakonisht në një mos të madhe, sepse është kriju një farë dinamike jetës që me të vërtet tuj se edhe po jemi aty momentin e dur, mirë po kur të shifsh përfundimin, prapë se prapë kemi diçka mongo që volim. Ne kemi edhe shpreje të tjera të urta që themi gjua shkon ku dhëmbë, apo jo. Edhe pa tjetër që gjdo situatë në bënë që të ndjemi më iniciuas ose më të përgatitur për të shkuar aty, dhe më thonë, caktojmë për momentin aty ku ka realisht më shumë nevoj të jemi ne ose të mendojmë ne. Edhe pa tjetër që këto ngjarjet e fundit për shembull bënë që të mendojmë atje pastaj. Faleminderit shumë. Kalojmë tek pyetja e dytë. Në raportet njerëzore ndodh kjo, e përjetojmë të gjithë. Albi, po filloj me ty. A ke pasur rast kur dikush e ke ndjerë, e ke konstatuar se po të donë për interes? Jo për atë qëfar ti je, po për atë qëfar ti ke dhe mund t'i apësh? Po, më ka qëlluar edhe për arsye të punëve të mjetë më pashë, po edhe tani ndodhë që njerëzit
ndryshojnë edhe jo të gjithë shohin shpirtërisht dhe emocionalisht apo të vlerësojnë si personalitet, si dikush që mund të flasësh, mund të komunikosh apo edhe thjesht të konsumosh një kafe me dikë. Shumica, sidomos në kohë dhe sotme, ky trend i ri i zhvillime bën që njerëzit jenë më materialist. Edhe takimi ndërpersonale bën në bazë të interesave personale të personit, sepse kapim në këtë ide që sot ka një interes të llojeve të ndryshme, edhe kur e kryen, pastaj nuk kujtohet më që të bëjë telefon apo të ftojë për kafe. Edhe patjetër që këtu lidhet është kjo pjesa që të ka shfrytzuar në bazë të asaj që ti ke mundësi që t'i japësh, pavarësisht dëshirës mirë që ka personi që të ndihmoj apo jo, por në një farë formë ndihesh i shfrytzuar kur tjetri të mendon se si të shfrytëzoj. Edhe unë besoj që këtu pastaj ka dhe nga ato pastaj që është për mirë që ta dinë edhe për nder, por ka dhe nga ato që janë dhe mos mirënjohës. Kjo është më e keqja pastaj, smundje e pashërueshme që e them tash mirë kujt i bie. Arment? Po e thash shumë mirë para folsi, normalisht po jetojmë në një botë që është materializuar jashtëzakonisht shumë. Normalisht interesat shumë njerëzve, kur kanë interes, gjejnë aty ku je. Unë kam një shprej edhe kam telefon, besa e lu edhe në logo të telefonit, më kërkon, në qofë se më kërkon kur dëshiron ti, më gjejnë kur dëshiron unë. Në qofë se më kërkon kur dëshiron ti, më gjejnë kur dëshiron unë. E kam dhe në telefon dhe më dhonë, atë gjithmonë e lu aty, sepse e tash me të vërtet, jo vetëm nga ona sport, mirë po në edhe njëtet përdishme, njerëzit kur kanë nevoj, gjejnë aty edhe ku është e pa mundshme. Dere sa e len telefon, pas ka djekë dikush? Nuk diskutohet. Unë si natyrë jam natyrë shumë e qejë, natyrë shumë e butë, sa i përket anës jashtë sportit, ose jashtë fushës. Kurse më në fushës, e kam një farë impulsiviteti, ma të e përse që dohet. Kështu që, sa i përket anës sportive, normalisht që ne jemi në dy, jemi në ditë shfryzuar shumë. Sepse, në qovë se deri të arrim, deri të një kontratë, një x futbolisti, bëhet shmos, bëhet mal me lule, çdo gjë, pastaj kur vjen domthonë me marr frytet e asaj pune, pastaj fillon aty kontradita, aty fillon problematika, jo kam një problem, jo kam një hall, jo kam një dëmtim, domthonë interesi duhet të jetë i dyfisht. Domthonë edhe ato që merr i dyanshëm, edhe ato që merr, edhe ato që jep. Kështu që po mendoj që kjo ona e dhënjes ka filluar domthonë shumë të zbehet, kurse ona e marrjes ka filluar shumë domthonë shkaj nga plusi ose nga ona gjithmonë tendenca e marrjes, kurse mosdhënia është një tendencë kushtimisht. Po ka arritur dikush tek mos mirënjohja, te ai niveli që edhe është mos mirënjohës në raport me ty? Pa diskutim. Pa diskutim. Tash edhe njëherë domthonë mos gjenjër? Mos po zhgënim shumë të madh. Zhgënim shumë të madh domthonë sa i përket ona sportive, ne domthonë kemi rast ose kam rast faktikisht që një eks futbollist domthonë e kam mbajtur në shpinë kushtimisht thuaj se tërë jetën. I kam bërë domthonë gjitha për te edhe një moment caktum domthonë më ka zhgënyu atë shumë, sa që kam thonë vetë me vetë domthonë e pas kam kaluar domthonë kohën kohë duke mendu domthonë që ky person mund tjetë i mirë, jo për anën materiale që mund të ma japë ai mua ose në gjë tjetër, sepse shoqërzohet domthonë nuk kam pas nevojë asnjëherë domthonë nga asnjë njeri ide sot domthonë që t'ia shtri dorën faktikisht në shumë arsye, në shumë aspekte. Mirë, po nga ana njerëzore më ka zhgënyu atë shumë se me të vërtetë kam menduar shpeshherë domthonë që si ka mundësi domthonë kësi njerëz domthonë edhe ekzistojnë. Ekzistoj. Më ngacmoj pak Armenin kur tha, edhe më kujtuan katër vargjit të drejtorit Agollit, ku thotë e mbajta në shpinë gjithë kohën dhe zemri i dhash mbahu të nesërmë në fshat kur arritëm, i tha të tjerëve më rrau. Më rrau. Fiks. Vargje shumë njohur e Anton. Ko pas kohë, nuk di, duket një dy herë kam postuar në rrjetet sociale se janë antologjike, unë po them. Janë këshilla jete. Unë çdo ditë të mundshme, çdo orë thamë zot që jetë këtë interes i shkon, kështu që personalisht unë jam shumë, do më tonë, gjithë dhe të ma shumë zhgënjina në ashtë ta me njerës, se dhe kjo pjesa interesit është e dyanshme. Ka njerë, ka njerës që për një me ka një interes... Kur është e dyanshme dhe është e shëndosh, është okej, ama kur dikusht shikon gjithë kohën vetëm si... Sakt, sakt.
Ka edhe interes të qëllimshëm, po ka edhe në anën tjetër edhe interes pozitiv, se don me blej prej teje, prej personit edhe personalitetit që ti ke kriju edhe që ti don me përcjellje tek tjerët. Unë për veti, jo veçëm profesion, po dhe njëtën personal, jam pak sa naive, jam person që jap shumë dashni, shumë pozitivitet, po që në anën tjetër këtë pozitivitetin edhe energjin së shë e marrë shumë prej tjerëve. Po, ka njerë i thonë vetës më sprit kur. I vetëm naive nuk jeti pa me rakfare për atë pjesë. Po, se asë ka lidhje fare. Jo, jo, ka lidhje, se menoj që ka njerë shumë pret që shë dënë të njerës me bo për ty dhe që shë bënë të një për njerës, po që kjo është monila që kur nuk të këthijet në atonën që ti dënë, kështu që mi alonë në ndërgjegjën e tjerëva. Po, e kemi vetë parasysh se ndërgjitha, do më dhe që parëpërsi atyre që thamë, ka të bëjë shumë edhe njerëz që ne përzjedhim, ose miqë që kemi miqë për kohë kur i thuet, i kemi miqë zemre që nuk i shofim, asë nuk në shofim për interes. Dhe këshu që ne kemi vetë në farë forme të dim me këtë ullim e në tavolin, me këtë pimi kafe, apo me këtë të darkojmë ose të darkojmë. Këshu që për dersa ne kemi edhe përzjedhim në bas të asaj që ne mendojmë, miqë të mirë, miqë zemre, atëherë pjesa tjetër... Ama është vështirë të identifikohen në fillim. I sjell koha. Deri sa të identifikohen... I filtron koha pa me rakë gjithë. Jo, gjithë erë kemu shëqnu me njerës që i kitë zamrës. Vetë jetë është ashtu që ti sjell njerës të tjerë për ratë që ta binë që atë interesin. Të këqin ti merë lume vetë, që nuk është se ka në... Jo, më ka të fjallia që për të njofë një njëri të dhash një pes krypë, pas taj të njofër dhe mund të marë. E di këtë thënje të Kosovës, që ta njohësh dikën duhet ta hash një thes kripë. E di, në qofë se nuk vua nga veshkët është në vekur. Po jo ta hame një herë, tani. I bje me gjellë. Konsumana, jo. Në regull, faleminderit shumë për këto përgjigje, e kam një pytje provokuese. Pytje në tretë, u a bëj edhe qytetarve. Tash është të ato pytje që i bëjmë ne si forë, si formë loja, ose triki që thajnë kështu. Pytja është kjo, kush ka nevoj për një përgjigje, po kur nuk bën pytje? Ose, kujti përgjigjemi ne, por aji kur nuk na bën pytje? Edhe zojat po habiten. Qa na bën? Në qka përgjigjemi, kujti përgjigjemi, por aji nuk na bën pytje kur? Ose nuk ka kërkesa? Hajde, e përdorim qdo dit. Kujt? Vetë vetës? Jo, vetë vetëja të bënë 100.000 pytje. Bënë 100.000 pytje vetë vetëja. Ta na për ti përgjigjën vetës. Përgjigjën telefon, themi. U përgjigjën telefon. Pa isë na bënë pytje. Telefoni, makina, vesa. Telefoni, pa. A, okej. Telefonat kitë që të i kemi. Këtë i kemi, po telefon dhe makina dhe mund. Interesant. Qatë jetu që e përgjigjët, po pytje të bënë. Sa kishë marrë mendja në vajtë? Sa kishë marrë mendja, asë mu. A shojmë se a u a mërë mendja, apo a u ka marrë mendja edhe qytetarve? Kush ka nevoj për një përgjigje, po kur nuk bën pytja? Kush ka nevoj për përgjigje, po kur nuk bën pytja? Ja, së di. Po me do, se shumë lejtë. Së di. Nuk kam përgjigje. I pra përgjigje është telefone. Së po mëjmë me të vonë përgjigje. Po më ndohë. Më falë. E atër përgjigje është telefone. Ha? Përgjigje është telefone. Kush është aj me një madhe që i duket vetë vetja se din gjithë shka, a nuk ka njeri të përkryrë, po ka nevojt gjithmonë për konsultime e me njerës të tjerë e masandej me po se cëla është përgjegja alternativa me mirë edhe e zgjedhë. Jo, nuk është kjo përgjegja që ne ke dojnë te, atëherë përgjegja është telefone. E, mirë, mirë, oke. Kush ka nevoj për një? Për një përgjegja, po kur nuk bën pytja? E vëllak të më kënë zonë kështë se pak problemi a qëllë. Ok, mendo, më nëshë me mendu edhe me dhe një përgjigje. Kështë nuk e kom i din. Ok. Êshtë pytje i pa pregaditëm për këtë pytje. Ok, pra është përgjigja telefone. A, ok. E po kjo është mirë, në mësumë një sen. Kështë ka nëve përgjigje, po ku nuk ka pytje? Ku nuk do pytje?
sigurisht populli gjithmonë hesht edhe për atë arsye mendoj që populli ka shumë përgjigje. Po ku nuk pyet për shkak se me një fjallin nuk ja se akseton askosh fjallin e tyne, edhe pse unë mendoj që politikanët kanë ardhë të këtë ditë me votën e popullit. Okej, okay, mendimi ke kjo ama përgjigje është telefoni. Ah, telefoni, mirë fashit. Kemi në studio, i falenderojmë qytetarët për përgjigjet. Në fund, gjithë qka duket e thjesht. Ama nuk në shkon mendja. Albi, kënaqësi që të kemi këtu, ke ardhëm nga Tirana. Je shumë aktiv në media, shumë prezent me intervista, po ashtu edhe me shkrimet tua, me poezit tua. Po në fillim, unë e kam një pyetësor të cilin u a bëjmë misafirve. Pastaj do të lasim e për krimtarin tënde. Dua të di, jeni gatshëm të përgjigjeni 15 pyetje? Se nuk ka 20? Nuk ka 20? I bëjmë 20. Atëherë, filloj me pyetjen e parë. Cili është ushqimi tradicional shqiptar që të pëlqen më shumë ti? Besoj që fërgesa verore, që nuk e di e përdorni ju këtu në Kosovë apo jo. Si bëhet, me çfarë bëhet? Po kështu me gjizë, me domate, me speca. Me vezë. Është kështu që bëhet me ato tavat e Baltës. Nuk e di okay. E parasysh apo jo. Po veç nëse themi fërgesa i themi gjizë e speca. Ma mirë se jo, bile. Ne katranosim pak më tepër. Çfarë mendon kur e sheh veten pasqyrë? Nuk mendoj në fakt. Thjesht mrekullohem. Mrekullohesh? Ja. Cila është kafsha nga e cila friksohesh më shumë ti? Njeriu. Cili? Njeriu. Në përgjithësi, nuk ka ndonjë kategori kështu ja. Ku ka kafsh më të egër sa njeriu sot? Unë kam qenë, isha herën e fundit në Afrikë, e pata Luanin këtu në gjithë, edhe nuk pata në emocion që të kryota asë frika, për njerëzit i kam shumë frikë. Ok. Shtë kafshën më egër. Pse me ndonë se vuaj njerëzit e drejtë? Po sepse nuk është koha e tyre. Që është e koha e thamë. Ka qenë do njerë koha e tyre? Po në basës ka qenë kur. Po pse vuajnë atyre? Por unë prap jam me idenë që i drejti zhytet, por nuk mbytet, i themin e. Për që gjithësësi. Cili është libri që ta ka ndryshuar jetën? Në fakt nuk mund të them që ka libri që më ka ndryshuar jetën, por mund të them që ka libri që ka shënjuar jetën time. Edhe në aspektin psikologjik është Irvin Jalom, në aspektin literar është Hugo, Balzaku, ka shumë, në aspektin politik është Princi, Machiavellit, pra janë një mori librash, të cilat në aspektet caktuara, në kohë të ndryshme, më kanë vlejtu për ditë shka. Pra, kërë e marrë me politik nga hyrë... Nga gjitha këto, cilin do të veqoje? Librin tim. Librin tonë. Okej. Qka me ndonë... Qka me ndonë se ndodhë me ne kur vdesim? Pyetje interesante. Nuk dua të ndikoj në emocionet e atyre që në ndjekin dhe në shohen, sepse është çështje shumë sensitive, por unë mendoj se pas vdekjes ne rilindim në një gjendje tjetër. Do me thonë, beson në jetën pas vdekjes? Në rrimë shërim, po. Faleminderit shumë. Për apo kundër martesave të të njëjtës gjini? Në fakt, unë jam shumë pro lirive, edhe në një farë forme kjo më ndikon edhe në përgjigje, por duke menduar që këto nuk arrin atë që i duhet një jetë për të vazhduar, pra vazhdimësinë fëmijët, unë mendoj se duhet në respektuar, por
mbase ligjërisht pastaj është pjesë që i takon kushtetutës që ndaçi të paranojnë, ndaçi jo, ndaçi fusin, ndaçi jo, por që gjithsesi un jam me idenë që martesat e njëjtë gjini nuk ishte bërë të ardhmes, por duke respektuar liritë individit, nuk jam kundër. Cila është Misha Speshk? Po, ashtu, s'po të ngacmoj më tutje. Aroma jote e preferuar? Aroma jetës. Si është ajo aromë? Ajo që ne në bënd të ndjemi mirë për momentin. A folën për momentin në pyte të para. Ajo që ne në bënd mirë për momentin, ajo është aroma e kohës, e qasti tonë. Nuk është një aromë që të vazhdoj përpërjetësisht. Në bastë të rëthana dhe situatave ndryshme. Duke pak filozofike, po është pak më ndryshe. Oke, përgjigja jote është, unë veç pytje t'i bëj. Ku me ndonë se shkon një mendim kur harrohet? Në zana fil. Duhet ta mendosh prap. Si po me ndonë në zana fil? Dhe më thonë, ka qenë diku, ka arte këne mendimi, ta një këthejt prap atje? Dhe vjen një kohë tjetër, vjen një kohë tjetër, që në basë ndollë njëta situatë, dhe ty të vjen sërishë njëti mendim. Edhe ne këthejmë përsërin zana fil, në pjesën e filimit. Asgjë nuk harrohet. Thjesht të rikujtohet më vonë. Kur jemi në atë situatës. Për çfarë do t'i kërkoje falje vetës? Në fakt, ndodhë çdo ditë që t'i kërkoje falje vetës për diçka që nuk e bëjë. Pra, pendohen për gjërat që nuk bëjë. Gjërat veçanta? Edhe gjërat vogla, që harroj në fund ditës që ti bëj, si po them, të ushqej një kafsh, një qenë, një masa, apo ca shpend, janë veprimit vogla, por që pendohem nëse si bëj, ose të respektoj një mik, apo të bëj telefon prinderve, edhe për ato që zbëj, pendohem, jo për ato që bëj. Qent apo macet? Qent. Pse? Ke patur ndë njëherë? Jo, nuk kam patur, po... Pra, si e nërmëndje dretërojnë, kërë thotë qeni është kafsh besnike, pse mërzitin kërë në thonjë qenë. Por gjithsesi, bedoj që është personale më tepër. Cila është këshilla më e mirë që e ke marrë nga nëna? Në base, nuk ka pas këshill të veçanë nga nëna ime, po me si edhe në saj, më ka bërë që t'jem njëri më i mirë. Për duke parë atë, më bëjmë gjithmonë me mirë. Këtë do doje ta shihje në ëndër? Në fakt, pyetje shumë interesante. Në ëndër do doje të shihja të ardhmen. Të ardhmen? Pra, aje që unë ëndëroj është të ardhme ime. Je kureshtar, ta dish se ku do t'jesh? Zakonisht, njerëzve kur flitet për ëndra, mendojnë më të mirën. Edhe këtu nisa kur thash që të ardhme, sepse unë në ëndra shof më të mirën e vetës, ose të kombi. Po në që sa jo ëndër nuk ta shfaq atë më të mirën që e kërkon, po ta shfaq... Atëherë nuk e mbaj më në mëgjes. Se mbanë, oke, me punë. Nëse do të dëgjoje një këngë, tani dhe gjithjetën, cila do t'ishtë ajo? Po, ku ka si ty, o Shqipëria ime, o fisnikja për mbigur, rjedh në këngë e ligjërime, balë larta me flamur. E të zoska. A tekstit malë i gjokë beci. Zgjedhje shumë interesante. Pyetja e fundit. Po sepse nuk mund t'jesh patriot me ampulla, kur thot Miko i më gjimdoqë, shu që o je o si e. O e ndjenë o se ndjenë. Pyetja e fundit. Qfar jam duke me nduar unë tani? Se si arrita unë që t'ja patulloj përgjigjesh. T'ja po unë? Se si arrita unë, t'ja patulloj përgjigjesh. Ja, s'po e kuptaj.
Faleminderit shumë Albi për përgjigjet. Ishte kënaqësi edhe pyetësor shumë interesant. Në fakt është në fusha të ndryshme dhe qon sa në një kant në kantin tjetër. Se ke menduar? Jo, nuk është se më pëlqen shumë hallakatja, po në këtë lloj këndvështrimi më duk shumë interesant. Faleminderit shumë. Do ta bëjmë një pauzë, e ftojmë Greta në skenë dhe kthehemi përsëri bisedojmë. Greta, skena është për ty. Every day it's so wonderful, suddenly it's hard to breathe. Now and then I get insecure from all the pain. I'm so ashamed. Oh no, yeah. I am beautiful. Words can bring you down. Oh no, yeah. I am beautiful in every single way. Yes, words can bring me down. Oh no, yeah. So don't you bring me down today. Your friends, you're delirious, so consumed in all you've done. Oh no, yeah, trying hard to feel the emptiness, the peace is gone, let the puzzle undone. Is that the way? Don't you bring me down today. Faleminderit shumë, faleminderit Greta, faleminderit Bendi, faleminderit. Jemi me fat gjithë që ju kemi juve. Kënaqësi. Që Albi vetë zotë kishe pas mirë shkon. S'do ishte keq. E po tash nuk na i jep të gjitha. Armen, do të kthehemi tek ti. Një karrierë brillante, do të toja unë, për kohën, rrethanat, kushtet, se si e krijuar si futbolliste, pastaj si ke arritur
mëtutje. Cilat janë momentet kulmore që ti ke përzgjedhur të ndash me ne dhe çfarë kujton prej tyre? Fillimin sigurisht, vushtrin. Shoh se referohemi domethënë kohës, gjithmonë po referohemi kohës pas luftës, kohës para luftës pak a shumë. Për të bërë sport në Kosovë ka qenë një sakrificë jashtëzakonisht e madhe. Të pos parasysh që kushtet kanë qenë minimale apo zero. Jemi, kemi qenë përdjekur nga stadiumet, kemi pos fusha sportive, kemi pos njerëz profesionistë që na trajnojnë. Edhe unë shpesh herë domethënë në ditë sot me kur i them futbollistëve të mi që unë në moshën 21 vjeçare kam filluar me mësu domethënë futbollin ose gjonat elementore të futbollit, shpesh nuk i besohet shumë njerëzve. Pse? Në çfarë aspekti? Po, pe morën një aspekt teknik, domethënë pasimi i topit. Nëse pasimi i topit mësohet domethënë moshën 13 vjeçare, 12 vjeçare domethënë. Tash edhe më herët. Tash edhe më herët domethënë aty domethënë perfeksionohet faktikisht. Unë e kam mësuar domethënë moshën 20-21 vjeçare për shkak të kushteve, për shkak të pamundësive që keni pas në atë kohë. Domethënë e them me mburrë këtë punë, sepse vetëm puna, dëshira dhe sakrifica, unë mendoj që kanë qenë këto tri elementë që më kanë bërë mua kjo që jam sot. Duke filluar nga klubi futbollistik Vushtrria, ku aty e kam filluar domethënë edhe karrierën, ku si një fëmijë i lagjër që ka desh shumë sportin, mirë po kjo puna e futbolit, puna e sportit, ne e kemi edhe kushtimisht në gjenë familjar, sepse edhe baboj e mi ndjerë, dhe më thonë ka qenë ishë futbolist në ishtë Republikën Jugoslave, ka lujt me shumë ekipe, dhe më thonë me nam, kushtimisht të futbolit Kosovës, si Prishtina, si Obiliqi, Besa, Pejes, Trepqa, në atë kohë, dhe më thonë, pastaj dhe më thonë vazhdimësin e kam vazhduane, mrapa me është edhe vlauta, që pe ndjek hapat, po shpesojmë dhe më në thmite mi, dhe më thonë, që të kanë një morën pak të një gjohë nga onë. Do me thonë, jetë ata prindrit që mendojnë edhe fëmijët të orientosh në po, njëtën rrugë. Jo me pa tjetër, mirë po dëshira e shohë dhe mëllon në vullnetin e kanë dhe mëllon, sepse folë zotit, zotit mi ka dhuru dy djemë. Gjalli i madhe është tanuari që është 13 vjeqë, kurse gjalli i vogullë dhe mëllon ende është 2 vjeqë gjysë, ende dhe mëllon nuk mundi me më përcaktu një gjohë. Më underli dhe mëllon me fillimin e karierës, ku në Vushtrri dhe mëllon kemi fillu karierën thash me shumë sakrifica, me shumë probleme, dhe mëllon para luftës, më kujtohet edhe sa domthon këtë moment kur më bune pyetjen. Ka qenë një moment shumë interesant me ish regjimin e Serbisë në atë kohë. Ishim duke shku në shkollë dhe mas shkollës kishim me vju procesin e stërvitjes me një fushë të improvizuar aty. Edhe kishim këpucë të futbollit në çantë. Edhe e kaluam rrugën më një johë ku zakonisht është e preferuar me kalu rrugën edhe qëllon një policë nga larg atje dhe na thret neve domthon. Hesni këtu. Edhe unisha me një shok, ai shoku filloi me u frigu. Edhe nga frika si për thotë na po shkojna me lu futboll. Pa i thon xho polici. Edhe pa e pyet. Pa e pyet fare. Domthonë hapni çantat, na ishte domthonë neve në çantë që kishim kput futbollit edhe na dhe kanë shup lok të mirë. Thot po doni me Bur Republik Kosovën edhe doni me futboll ju më morra. Jasni te shtëpia. Domthonë çfarë sakrificë ka qenë domthonë na ishim domthonë 12 vjeç, 13 vjeç jo më tepër. Kështu që zuhet domthonë gjithçka përfundoi lufta, fillum domthonë me marr vetëm domthonë edhe në aspektet sportive. Po ama imagjino çfarë kujtime ka. Ka kujtime që ka hëngër shpull, shumë vrasë. Jo kujtime të bukura të mbështetjes. Këto lënë gjurmë në edhe në personalitetin e një fëmijë. Faleminderit që e ndave me ne këtë moment. Janë edhe fotografitë ku shiheni shumë i njom. Sigurisht e kualiteti nuk është më i miri. 16 vjeçare. Nuk është 16 vjeçare. 16 vjeç kam qenë këtu. Po, kjo që ka qenë debutimi në domethënë klubin futbollistik Vushtrria, mirë po ka qenë një gjohë shumë interesant të në atë kohë, domthonë, edhe tash, mirë po në atë kohë për të futë në ekipën e parë, domthonë, për të futë për ekipën e seniorëve, është desh me i bu 18 vjeç, ose me pos 16 vjeç, me pos një leje speciale nga doktorët e ndryshëm, duke filluar nga gjithë me radhë, që i jaft për tu bashkangjitur një ekipi. Edhe nga pamundësia, domthonë, me i kry gjithë këto, në atë kohë kryesia e klubit më kujtohet se sot mua më bën nga 16 më bën 18 vjeç. Dhe më mishtun 2 vjetë që për të aporë... Ti falsifikon. Ma falsifikun dhe më ndukë, vetëm 2 vjetë mishtun. Kërë bunë atë më të veshë, ma staj prapë më kësuin dhe më në... Dhe më një time normale. Ndrym vjetë. Mirë, e tash sa i ki, plus 2 a minus 2. Jo, jo, jo. Pra që e tamam. Po, tamam. Oke, që ta kemi të qartë. Dhe më thonë, sot i dytë... I ke tujat. Sot mjet i ka. Këtë i ka të vetë. Nesër i bëjt 20. A, po përshqim. Urime më rëdit lindje. Hajde më rë urime. Falim e dyta është momenti kur u bërë pjesë e komtarës. Si e kujton? Çfarë ndodhi? Ishte një ëndër e gjithë kosovarëve që të luajnë për komtarën. Po, veshëm me imagjinu në ëndra më të mirë të mija, me i ëndrune, nuk ishte ndodhi një gjë të tillë. Edhe shpesher ju thamë sot njerëve, në qofë se më kishte thonë, dikush merë një lapsë dhe shkruje dhe mund dëshirët e tua se që ka mund të plëtsohen, unë këtë
dëshirë nuk e kisha shkruar, sepse ka qenë pa imagjinueshme për kohën dhe për momentin me imagjinuar gjë të tillë. Mirë po. Unë si 18 vjeç nga klubi futbollistik Vushtria kalova në klubin futbollistik Prishtina. Era dhe më thon aty, edhe bënën një paraqitje jashtëzakonisht mirë, pavarësisht kohës dhe momentit që ishte shumë i vështirë pas lufta, domethënë në sportin e Kosovës. Mirë po ishte një moment që i ndjeri kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, zotri Sabri Ashani, kishte një misi shumë mirë domethënë me Federatën Shqiptare. Edhe në bisedë sipër e kërkojnë të takonë djalë, diçka në djalë 3, talent që është perspektivë i tarmës që ta shohim në Shqipëri ta marrim. Edhe zotri Ashani domun e merr direkt emrin tim të parin. Jo, do të është një djalë domun nga Vështria, një djalë shumë punëtor, një djalë shumë atraktiv domun që po bën shumë paraqitje të mira, ashtu edhe mosha shumë e mirë domun që mund t'ju shërbej. Edhe unë marr një ftesë nga trajneri Brigel. Po, atë Brigel. Shkoj paraqitje domun ka qenë domun zotri Brigel në vitin 2005, që shkoj paraqitje për kombëtarën, sepse atë natkoh domun u bë kë selekcionimi kombëtarja A dhe kombëtarja B. Kombëtarja B zakonisht kishin litor që ishin perspektiv për të shërbyer kombëtarës A. Edhe bëm një kamp disa ditor, edhe shkum për të paraqitë në një ndeshje miqësore. Edhe unë luajta mirë edhe fati imi mirë, domthonë trajneri u ndosh shumë i kënaqur. Mirë, po prapë po lidhem te kjo problematika e vitit. Sepse ishte kontekst domthonë një dokument që kishte shkuar nga Federata e Futbollit të Kosovës në Federatën Shqiptare, isha 2 vjet më i vjetër. Kurse pasaportën që kisha me vete isha 2 vjet më i ri. Edhe këtu lindi një konflikt. Domthonë edhe kjo ka qenë ajo pika që unë kam kuptuar domthonë në atë moment që kam qenë i falsifikuar gjatë gjithë kohës. Ti falc ke. Okay. Edhe moment bisedës si për një nga zyrtarët e federatës më pyet mua domthonë pasaportën, ja pasaportën, mos po përputhen dhona thot. Po të po të kuptoj pse do kjo është pasaporta ime. Tash atë atë ku pasaporta on miku ishte domthonë valide. Edhe i jap certifikatën e lindjes, jap domthonë gjithat domthonë se kisha marr me vete. Unë thot ne kemi një informacion se ti je domthonë 2 vjet më i vjetër. Faktikisht unë jam 83-të, dhe ta më këshim butë 81-tës. Ta shjo, së është e vërtet, edhe si për fat timin, dhe më thonë, unë e kisha drejt në atë kohë, dhe më që të parashitëm edhe për komtarën U21, Shqipëris. Edhe, direkt dhe më në inkuadrova aty, bëra një 4 ndeshe, po, faktikisht, edhe me datën 9 shkurt, ka qenë ndeshja 2005, ndeshja Shqipëri-Ukrajinë. Shqipëri-Ukrainë, ku e kam bërë debutimin, unë, që si kujtohet, është shpalose e flamuri gjigant, dhe më në gjithë tribune, flamuri ma shqiptar, është nga mëra për poki flamuri këtë. Edhe kjo ka qenë... Kam qenë stadion. Stadion, kjo ka qenë debutimi im. Pastaj fati, lidhe dhe më thonë edhe me... Kujtohet rezultati? Me tardë mëndime. 2-0 i mirov këndeshi. 2-0 i mirov këndeshi. Kemi hum, po. Spartinat në katë. Shumë i natë. Ma në Shevchenko gol. Mende, jo, Shevchenko s'ka bu gol. Ka bu gol 2 litrë. Prapë që kënë regull. Si po, fati dhe më thonë që është... Kur është i pa përcaktum, pastaj edhe ardhmja ime lidhet pikrisht me këndeshje, me debutimin tim edhe kalimin në futbolin. Cila është ndeshja më e mire jotja me kontarën? Në vëmendjen tënde. Nuk isha desh me ndonë ndeshjet e mira, ndeshjet e këshia, sepse unë si person, si karakter, dhe mund gjithmonë jam mundu me e bu matë mirën. Pavarësisht dhe mund rezultatit, gjithmonë shpesher ka qenë shgënyës, shpesher ka qenë i mirë, shpesher është bu puna mirë, shpesher është bu puna keshë mirë, po unë dhe vetë vetës gjithmonë kam qenë kërkus maksimal. Pavarësisht ka qenë ndeshje mitësora, ka qenë ndeshje dhe mundon për interes pikve, dhe mund gjithmonë e kam mundon matë mirë, një mundu mirë, po. Por me vequ, dhe mund e kësha vequ ndeshjen kundër Norvegjisë, ku kemi fitu dhe mundon kundër Norvegjisë në stadiumin në Norvegji, ka bërë një gol jashtëzakonisht bukur Hamdi Salihi, ku kemi pas një paraqitje të jashtëzakonshme, gjithë si grup. Domthonë edhe për neve, domthonë atko, sepse sa për informacion të juin, domthonë nëse flasim për vitet 2005-2010, ne kishim shumë vështirësi për të bërë 18 vjet që kishin minutazh lojën kombët e tyne. Domthonë ne kishim shumë vështirë 18 me i bë. Pastaj ishte shumë e vështirë 19-çe me fut në fushë që kishin domthon potencial. E pastaj me lojë 90 minuta. Tu ishte problemi domthon se ishin gjithë lojtarë domthon që kishin minutor shumë pak, pavarësisht se ishin nëpër ekipe kushtimisht mira, mirë po mundësia për të luajtur nëpër atë ekipi e shumë lojtarëve ishte shumë e pak. Dhe kjo domthon na krijonte shumë probleme kushtimisht sepse nuk kishte domthon përzgjedhje shumë të lojtarëve në atku. Dhe pyetja e fundit pse ai takon kombëtarës, të mbetet peng diçka? Po nuk diskutohet, pengu me madhe është që nuk kemi arrit dhe mund me kualifiku dhe mund në për kompeticione madhore, komtarë shqiptare, pavarësisht ta që duke i referu kohës edhe kushtem që kishëm në atë kohë dhe mund jemi mëndu me bu matë mirë.
Në qofë se flasëm për atë kone, i keshëm shumë shtirë. Sepse për juve mund tjetë absurde mirë, po për ne, dhe mund që e kemi përjetu ato, ka ndohë dhe mund që të shkojmë një stadion të futbolit në Shqipëri dhe të gjenë dyrt në byllura dhe nuk ishë mundësi për të stërvit. Ka ndohë dhe kjo dhe mund, sepse nuk ishë dhe mund një koordinim shumë mirë, apo ishë një nate personale shumë njerëzë dhe mund të në karshi, po themi kushtimisht kreve federatës dhe kishëm shumë vështërsi në këtë aspekt. Edhe gjera stila. Aspekte organizative, shumë problemi mirë, po në që se flasim kohën e Saudit është komplet një diçka tjetër dhe më dhënë një mundësi. Në karjerën të ndë ke bërë ndo njëherë kiks? Sigurisht. Cili është kiksi që të mbetet pikështu? Po nuk diskutohu dhe e punë dhe mund që... Që së dojët ndodhëte? Që si mbrojtës dhe mund kemi bu kofa, kemi bu kiksa e nuk diskutohu dhe e mirë, po... Po e themi kushtimisht kemi qenë ndeshje me Hollandën në Tiranë dhe kemi pasur rezultat në favorin tonë. Edhe gjithçka dhe më dhëmë për një moment u shembu, u barazua në momentin e fundin ndeshjen. Normalisht, po themi kushtimisht aty u bu një gabim rreshtë, sepse në futbol një asje nuk e drejtojmë gishtin nga një person, sepse gjithë humbim, gjithë fitojmë. Kështu që aty dhe më dhëmë kam përjetu shumë keqë, sepse luishim nga një ekipi që ishte shumë superior ndaj nesh, po flasim për lejtarë dhe më dhëmë si që ka qenë Schneider, si që ka qenë dhe më thonë Robben, Babel, dhe më dhëmë atë kohë që kanë qenë lejtarë të kalibri shumë të nalë, edhe ishim shumë, kishim shumë një paraqitje të mirë në ndeshje, mirë po një moment gjithë shka u përmbës edhe u barazur rezultati. Kjo që kjo ka qenë dhe më dhëmë pengu apo gabimi dhe më dhëmë që kushtimisht e mboj dhe më dhëmë me mendje shumë me një... Me një shiet keqe. Oke, ndërko nga komtarja, apo loja e komtarës më Ukrajinën, ju hapit dyrë që të luani në Ukrajinë? Po, kjo ka qenë dhe më dhonë në fati. Kjo është moment tjetër i rëndësishëm. Moment shumë i rëndësishëm për mua, sepse nga këndeshit direkt ka morë dhe më dhonë një ftesë, sepse këtu kërë kam bërëshit me komtarë, kërë kam bërë debutimin, kam qenë pjesë e Elbasanit të Shqipëris në atë ku. Edhe ne dhe mund si nën kampion në atë ku me Elbasanin, kishëm dhe më dhëmë detyrime në gara vërpjone për të parashit, edhe unë e isha pa mund shme më shkut nga klubi, pa varësit që kisha një ftes për të bashkanëgji dhe më dhëmë me klubin ku pjesën shumë transishme dhe në të karjeres time kam kalu atje, si që është Vorsla Poltava. Mirë po në koordinim me klubin, bona një ndeshje dhe më dhëmë në Kupat Evropës dhe ndeshje në dytë më lanë dhe më dhëmë Elbasani për të largu. Për që shkova dhe më në Ukrajin edhe jam jashtëzakonisht i lumtur për karjerën, për gjitha të arrina që kam arritun, sepse për 19 vite karjerë dhe më thonë edhe shumicën për këtyre vite kam qenë kapiteni ekipit, kam qenë lideri këti ekipit, edhe të shkosh një shtetë dhe më thonë që kushtimisht për neve ka qenë tabu, një shtetë si Ukrajina, një shtetë si Rusia dhe më në atë ku, ka qenë shtu problem dhe më thonë e për familjen ti me të ofur, sepse nona, baba, gjithë njerë të ofur dhe më thonë ku po shkon, po hub djoli, po shkon largë, lindje, etjere, etjere. Mirë po dëshira për të bu matë mirën, dëshira për të tregu vetën, egoja dhe më thonë që adhe puna që i kam bu dhe më thonë më kanë në shërby gjithmonë edhe pa modestia them që kam qenë një ndër lejtartë, mund këtu mjë referu dhe statistikat që kam lujt vazhdimis pa ndërpremje për 19 vite resht dhe më thonë kampionat të Ukrajines, kupë të Ukrajines, me komtarën, dhe më në gjitha kompeticionet që kanë egzistu, kualifikime botërore, kualifikime evropiane, pa ndërprerje një mëndit. Tani, Ukrajina është në luftë. E ndjek situatën? Po e ndjek edhe ndjek me shumë dhimbje, me të tonë drejten. Edhe e ndjek shumë, sepse falë Zotit, aty ku kam qëndru, nuk kam jetu, ajë qytetë, dhe më thonë, nuk ka pas problemet tila, sepse është në qendrë të Ukrajines, edhe qendrë Ukrajines, dhe më thonë, nuk është prejkë fare. Normalisht që kam kontaktet vazhdushme, kemi bu dhe mund përpjekti, edhe kemi qu dhe mund në ndihme, humanitara, sa kemi pas mundësi. Edhe së rezultati punës dhe të sportit mësë me undohet, dhe mund edhe kam në ekipin tim sot për sot, dhe kam në një litartë Ukrajines, e kam morë, po besoj që mund t'i bëjmë edhe 2 ose 3, gjithë mund t'i pas parasysh atë gjithat ato të mire që mi ka afru dhe mund në kjo shtetë apo kjo ekip, e ndihë për obligim që me bu matë miren, pavarësisht që me thonë drejten, atë se në këta njërës patriot nuk e kisha besu as vetë. Sepse kam telefonatat përdeshme me ta, kontaktet përdeshme, gjithmonë ju lutem që largoni familjen, largoni gratë, mirë po gratë nuk pranojnë asë të mënyrë të largohen nga burrat e tyne, ose do ikim bashkë, ose do rrim bashkë. Dhe mund më ka qëdi, dhe mund për 11 vite kam jetu aty, edhe se përket këti aspekti nuk jam fokusu shumë, gjithmonë dhe mund nga ona sportive. Ose ka qenë kopa që e asë që është menduar se do të ke lupë. Janë shumë njërë sakrificës e shimë dhe më dhënë në përlojme që bujnë maksimumin e vetë për shtetin e vetë, pavarësisht që e ka një kundërshtarë, si që është Rusia, që është një fuqi botërore në gjitha aspektet,
Mirë po, kuraja dhe besimi ty në është që Ukraina dhe të fitojë sovranitetin e vetë çdo cep që ka qenë dhe mundën para vitit 2014. Arment, faleminderit shumë. Faleminderit për rrëfimin, kënaqësi që të kam këtu. Erdonida, do të fokusohemi tek ti. Ti ke përzgjedhur tri fotografi, po të trija dhe kanë një rrëfim. Së fundmi ke botuar një libër, po jo libër, të themi kështu, të përgjithshëm, ama është me një qëllim, me një dedikim. Aktu një kom përgjith tri momente që janë të lidhura me njona tjetërën. E para mui me qui si sukses edhe moment, po në anën tjetër dy foto tira janë dy personat që ma kanë bo qëtë momentin, ma kanë bo andrë në realitet edhe ma kanë bo zemrën plot, sepse falë tëne, unë jam këj personi këto që jam, po isha lidh pak të klibri që e kam edhe këto, libri Brenda Mete, nuk është do si do një libër, se nështa shumisa për njerës dhe thonë, hajtë se vish një libër, po është një libër që ka me me gjatë memorien teme dhe realisht me thonë që ku me stresin e ta njëtës ku vetë se ku me finalizu. Babi ka tash më 6 vite që nuk jeton ma edhe pikresht këj libër i është dediku ati. Aja ka pas ëndër që me pas... E ka pas ëndër, dhe më thonë librin, shkrimet, nuk ka libër që se ka pas në bibliotekën e ti, edhe gjithë mund ka thonë, ishala nuk des pa e ba një libër, pa e bëtu një libër, edhe fjale e ti vish një amanet fundit e kalon që që ka jam me që amanetin fond, edhe me pas një libër që edhe unë nuk jam njëtë, po njerës me e ditë që dashuria për librin, dashuria për shkollimin, duhet me mbet gjatë menjen edhe në zemrat e krajt, dhe kështë që unë, momentin ma të lumëtur që deshta dhe sot me juve me nda, është ta pak me emocione, se nuk jam tip që emocionona shumë, po mirë që emocionomi edhe mirë që japi mesajë tila që sa mirë që persona si unë, për dhe si shumë persona tira arin që mundin e babës, mundin e prenderve me që dirin fond, si që ishte kjo e jemja, që nështë ta janë vetë 89 poezi, po veç unë i di që më shë... Sa poezi? 89. 89. Po veç unë i di nështë... Të gjitha dedikuar papajt? Jo. Në këtë liber mundën me gjithë vetën se cilës, se ka liber nështëta për jetën, për sfidat, për dashurin, për se cilin moment, po që në tërsi edhe vetë titulli Brenda Meje te i didikot thjesht babit se edhe pse nuk është, Brenda këti libri ka dhe poezi për ta, edhe thjesht dedikimi i plot ka qenë për ta, por që gjithë se cilin me gjithë vetën... Mund të ndash një poezimin e? Po, me shumë qef. Është një nështëta që e kam shumë për qefi edhe besoj mundet me shiu gjithë se cilin. A din me mdasht, a din me mdasht si unë ty, si nana që e donë fëmijun e vetë. Si kur zhohem, ashtu edhe kur flej. Kur nevozohem e mërzitem, kur bërta se nuk di as qfar flasë. Kur jetat godet forte, ti më shtrëngon. A din me mdasht pa hatër e pa kushte, po presë ma thuash. A din që në shien djel të presësh për mua pa u ankuar. A din që në gojnë dhe veshët të to, e në netë të zymta të dëgjër zërin temë. A je në gjendjet më presësh, më ngjeseve e mbrëmjeve, të përbalosh rënkimet e së mundjet. A ban me mdasht pa më lëndu, me mdasht atë se e ku meritu, me mdasht pa u friksu. Të lutë më duaj vetëm sa gjysme e dashuristime që të kam ofruar. Është në fakt një poezi që e kom shumë për qefi. Në fakt isha lidhë të fotët, po i nisi prej nanës tem, që o zotë jo vëqë për nanën tem, po dhe për krejt zonjat, krejt gratë, dëmë thonë e meritojnë më uqutë, dëmë thonë me lupi venit që thonë na. Se nuk e di, jo veç nona jem, po besoj krejt nonat, kanë sakrifiku shumë, nona jem tash ka donë penzion, po 48 vite ka punu si mësim dhënë, se po asë një nuk e kumni të thonë ofu lodha. Edhe për kundër faktit që 4 fëmive nga ka lindë me një tumor, nona jem e ka pos një tumor sa koka e fëmijes, që dhe nga të ku kanë shkru media që ka qenë e pa besushme si më dëshme i linë 4 fëmi me një tumor sa koka e një fëmije, që ka qenë rrezik edhe kjo me humbjetën edhe na 4 fëmit, po që qështoj nana sakrifikon gjithë shka dhe ka vendosë që më na linë 4 fëmive, që sot jemi shnoshe mirë, po që nuk e di tërqethëm kur flasë për ta se ka sakrifiku shumë, jo veç jeta e saj, fëminia e saj, ka ullëtu në për shumë fshatra ndryshme për me i shkollu edhe me i eduku shumë generata që sot dika dhe kolegë të saj, edhe më na eduku dhe 4 fëmijëve që përkundër shumë sfidave e dim arsimimi që është në Kosovë, të dy prindë me kanë qenë pedagogë edhe nështa e kanë lanë vetën shumë herë keq, po veç na me u shkollu edhe mu eduku edhe sot me qenë sukses shumë edhe t'lumë tërmi jetën që e kemë. Pas asaj sfide shuqërë nana është në shemirë, po që sfide asaj ma e madhe ishte edhe smundja babi që 5 vite me kancer,
veç kur shekoni familjar të smur me kancer e dentë, sesa është sfide madhe, shumë herë pa hongër e pije, shumë herë të bom lëm, po që fatkesisht babin ala, kështu që nanën e kemi sot forcë për krejt neve dhe e falendroj shumë. Fotografia me babin, kur është bërë, në qëfar momenti, qëfar të kujton? Këtë foto, zdi, është dita e parë, kur unë kom marrë prej studimeve se jam konë konvekt, edhe babi ma ka hopë kamerën, edhe për e të pare kum po që veci këshin raf lokt, edhe është një moment të i për emocional, kështë që këtë foto e kum po si shenë sensibilizimi që nuk po mani që të ka në raf lokt, hajde bojna një foto se nisi me rashëm depresion, për krejt ata që e din që qështë është një person me qeni smur me kancer, kështë që e kumbo këtë foto dhe shënë prej fotove që du mas shumë të edhe për e të parë disha me shvalosë edhe në emisionin e juvë, që me dhoni mesaj nuk është marë që të binë flokë, nuk është marë edhe me i qëndru afer se cilit person jo vetëm prenderve, sepse e kemi përgjëtësie dhe e kemi në natyren tonë, po edhe se cilit person që mu bashkin dje që smundja e kancerit për një me është një smundje që dënë shumë për kushteme dhe nuk dënë dhe mshuri. Kështu që këtë foto e kujtoj me shumë nostalgjie dhe për një me babi jam, jo veç është babi jam, po besoj edhe ti e prend vetë edhe din këtë lishmërin që është me pas me vajzat, u konë lidi jashtë zakonshme edhe vetë babi jam u konë jashtë zakonshme. E di që do ditë ka qëndru në për dritare jashtë, të mpa dhe të mpërcilë që do ditë u shku në fakultet, kështu që jo veç këj liber, po nështë asë kishë mjaftu jeta jam, është pak me ja dediku dy prenderve të me, që ajo foto është falë këtëre dy personave, që sot jam e një liber, jam e sukses shme në punë edhe në karriere, dhe pa dëshim se cili prende meriton mirë një jetë pa fond. Faleminderit shumë, Erdonita, që ndave me ne këto rrëfime, këto histori, e mbi gjitha faleminderit për mesajet që përcolle për teleshikuesit. Knaqësi që të kemi këtu. Albi ti vjen nga Tirana, je një shkrimtar shumë perspektiv, shumë produktiv. Si po të shkon krimtaria? Ndër të tjera edhe Dritura Golli ka vlerësuar krimtarin të ndër. 2-3 herë citove Dritura Gollin. Ka një lidhje me ty dhe poezinë e ti? Ka një ngjashmëri, por edhe pa tjetër ndajmë në shumë aspekte. Për gjithsesi, ajo që në bashkon është lirika edhe dhe thurja e bukur e fjales Shqip. Mundohem që krijimet e mija, ose librat e mi, i shohë si krijesat të mijat, edhe është në dhe vetëmet raste për shumë kurthojnë që edhe burrat lindin, edhe unë kam bërë këto të tri krijesa, që janë këto tri librat e mi. I pari është Gjysma ime nga Lipeng, i dyti është dhimbje në kohët e foljeve, dhe i treti është shënda shërande. Të tre kanë një signifikatur të veçantë në jetën time, dhe në kohën që janë shkruar, edhe në momentet që i kam publikuar. I pari, dhe më thënë, është bërë nga 2015, që është gjithave përmledhja e paka shumë e krimtarisime të adoleshensës, ato dashurit e para, ato mënyra se si unë e shia jetën. Pastaj, libri dytë vjen me një pjekje artistike, pa tjetër, ku dimensioni im intelektual ose dhe artistik hapet në shumë fusha, në shumë horizonte, edhe jam munduar edhe shumë akademik, si që është dhe Shaban Sinani, që është sekretari i përgjithshëm i Akademisë Shkencave, e ka vlerësuar dhe ka bërë dhe pasthënie në këtij libri. Ndihem krenar për atë libër, sepse realisht kam shpreh atë që kam pas gjithë brenda. E imagjinon jetën pa poezi? Në fakt, poezia është ajo që i ka rezistuar kohëve dhe edhe shekujve. Sepse ka në lidhje, unë kam thënë edhe shpesh, e ka lidhje me gjëndjen e brëndshmë të njëriot, me të qash edhe të qeshësh, pra lumëturin edhe dhimbjen, edhe kush më tepër se poetet, në përmjet fjales bukur dhe poezis, mund të shpalosin në këtë pjesë. Dhe unë kur nuk e shohë të ndame pjesën e brëndshme me poezin. Ato përfajsoj njëra tjetën edhe janë binom i pandashëm, i të shkuarës, i tashmes dhe me shumë shpresit ardhën stime. Shkruan për dashurin, edhe titullin e ke aty. Shën dashurante. Shën dashuranti. Kush dashurojnë më shumë, vajzat apo djemët? Kjo është pyetje 1 milion dollarshe.
Po për një poet është pyetje që mund ta thuash me vargje. Që un po e shes pa lek. Por besoj që djemt janë ato që e ndjejnë më gjatë, ndërsa femrat janë ato që e ndjejnë më fort. Nga përvoja e thua? Po them se po. Edhe nga përvoja. Përvoja të ndihmon që pastaj po mos ishte përvoja, shumë gjëra s'do ndodhin. Jemi në epokën digitale tani, dashuri në epokën digitale. A mund dashurohemi me një person pa e parë fare? Vetëm duke komunikuar përmes rrjeteve sociale. Ndikon, ndikon, madje para se të ishte kjo pjesa e internetit, pjesa e Skype-it që të paktën njerëzit shihen me sy. Unë di histori shumëta që ke parasysh siç kanë qenë ato kohët përpara kur ekzistonte vetë telefoni, edhe i binim numrave kot në kot kush të dilte edhe kanë ndodhur që i kanë folur me këto njerëz, janë takuar edhe sot kanë familje shumë të shëndosha. Po pavarësisht kësaj, unë besoj që jam strikt dhe tradicional kur themi dashuri, unë jam tek prekja. Edhe tek syt. Janë të dyja që kanë të bëjnë me realisht me të qenë i dashuruar edhe prek fort në ndjenjën. Mënyra se si ne shikojmë njëri tjetrin, do të thotë shumë edhe jep mesazhe të ruajt nëse realisht kjo mund të vazhdojë ose jo. Pastaj prekja është diçka prapë tjetër që është ai momenti kur ti ndjen që të bëhet mishi me bulza. Ja, edhe ajo është pasaj pjesa që lutura, realisht lutura. Ato e ndodhin brenda. Unë flas këto që dalin jashtë. Ato dhe jashtë. Ato që duken. Do të kur kanë dalë jashtë. Ato që duken. Cili është momenti më i lumtur që e ke përjetuar si shkrimtar? Si shkrimtar, momenti më të lumtur janë pasi përfundoi një poezi. Pas çdo poezie që unë përfundoj jam shumë i lumtur. Më duket sikur kam arritur që të mbledh, të seleksionoj, të filtroj edhe të shpalos. Pra janë këto katër procese që kur i shoh në fund, më japin një lumturi të jashtëzakonshme. Edhe pas çdo poezie ose edhe pas çdo fjalë të gjetur, unë lumturohem. Po vuajtja më e madhe që të shkakton procesi i shkruarit. Të shkruash është një dhimbje pa fund. Sidomos për shkrimtarët. A duhet ta ndjesh parë dhimbjen e pastaj të shkruash apo për shkrimtarët? Gjatë shkrimit vuan. Për shkrimtarët Dostojevski e thot shumë bukur, ka një postulat të pavdekshëm, më jep një dhimbje të jap një kryevepër. Edhe unë besoj që kjo ndodh me gjithë shkrimtarët dhe poetët, duhet përjetojnë diçka të fortë, diçka që realisht del për te vetes tyre për të bërë kryevepra. Edhe dhimbjet ta japin më fort këtë... Ke një poezi të cilën e ke shkruar, por nuk e ke publikuar. Dhe nuk e boton për shkak se ndruan nga komentet, nga reagimi i opinionit. Në fakt, kam patur në librin e parë dhe librin e dytë. Por, kam bërë gjën më të zgjuar, paktën si që mendojnë që në librin e tretë, i kam futur edhe këto poezi të ngelura peng, sepse unë mendoj se ne duhet të themi ato të gjitha, çdo gjë të atyre që ne mendojmë. Ajo që mendojmë është ajo që ne na përfaqëson, ajo që na karakterizon, ajo që ne realisht na bën njerëz. Edhe po nuk e tham ato që ndjejmë, atëherë ne nuk jemi vetvetja. Okej, okay, përgjysëm për guximin, i kemi edhe dy fotografi tjera, njëra aty dukeni me shqiponjën në male. Është një pasion yti hikingu apo? Prandaj dhe kam zgjedhur këtë foto. Është vitit shkuar. Ishte hera e parë ime që bëja hiking. Ku? Edhe kjo është fiks në malin Topkal të Marokut, që përfaqëson malin më të lartë të Afrikës Veriore, 4167 metra. Edhe ishte hera e parë për mua që bëja hiking dhe imagjino të ngjitesh një mal kaq të madh në këto lloj kushtesh, kur unë për herë të parë vishe ato hiking boots, ato telat poshtë, sepse ishte shumë bor, terren shumë i rrezikshëm. Gjithë ato male të bukura i ka veri i Shqipërisë. Edhe më kujtohet kur kalon hiking jashtë.
Edhe jo, kam bërë. Resulio me to indjek. Pastaj jo, pastaj kam bërë dhe pastaj kam bërë dhe edhe brenda, por kjo parnethash që kjo ishte e para që i hapi rrugë, edhe më kujtohet kur kaluam një shteg aty që ishim drejt majës, na tha ai që na printe, jene fata që e kalut se vjetha këtu rëshkitën dhe humbën jetën rreth 12 vjet. Por gjithsesi, duhet ta komentoj prap këtë foto. Unë nuk e lidh vetëm në çështjen ose në aspektin natyror të fjalës. Por mua kjo ishte një provë personaliteti. Sepse ngjita për herë të parë diçka për një magj ose për herë të parë diçka që s'e kisha bërë kurrë edhe në këtë lloj kushtesh. E dyta, pas çdo vështirësie, pas çdo ngjitje, ndjeje një copë lumturie dhe lumturia kjo është që të arrish destinacionin dhe në bazë të shumë vështirësive. Sa të më të mëdha vështirësitë gjatë ngjitjes, aq më e madhe lumturia kur ti arrin pikun dhe realisht e them pasi lloj ndrojtje kur kam prekur majën e malit Topkal, ishte një lumturi edhe një entuziazëm të cilin nuk do të harroj kur, edhe që në një farë forme më dha të kuptoja shumë gjëra rreth jetës. Okej. Faleminderit shumë. Ta komentojmë shkurtë fotografinë e fundit. E kam përzgjedhur, në fakt aty është një person që sot më nuk jeton, Ramazani, që humbi jetën për shkak të Covidit. Por gjithsesi unë e kam përzgjedhur këtë sepse po ta shohësh, unë jam më i ri aty. Edhe jam rreth, kam qenë në mjet 2011, kam qenë rreth 23 vjeç. Kam qenë antar më i ri i Këshillit Bashkiake të Kavajës, sepse unë aty kam lindur dhe jetuar para shumë kohë. Edhe unë mendoj që edhe kjo ka lidhje me guximin. Kam kandiduar kur gjithë thonin që nuk e fiton. Ndodhe që fitova, lasha pa tjetër kontributin tim dhe kjo pjesë, dhe me thënë, shënjoj një farë forme dhe rrugtimin tim profesional duke drejtuar edhe drejtori tjera ose sektorit ndryshëm edhe duke qenë më afër politikës, sepse unë jam idenë e Aristotelit që politika është veprimtaria njërzore që realizon ose synon të realizoj qëllimi më të madh të një qenie njërzore. Pra, ti s'mund të arrish gjëra shumë maja pa u marrë me politikë, kuptimin. Ti mund ndryshosh, personalisht mund ndryshosh vetën, por me politikën ti mund ndryshosh edhe ambientin ku jeton, komunitetin, edhe pa tjetër që të ndikosh edhe tek njerëzit. Edhe unë besoj se ajo foto e signifikon pikërisht këtë, guximin, që kjo është një mesaj për gjithë të rritë, që duhet guxojnë realisht, duhet guxojnë sepse vetëm duke provuar, duke dështuar dhe humbur mbi një herë mund të arrim ngrihemi dhe të bëjmë ato gjëra që ne vërtet i duam. Edhe unë e thash edhe në kryet herës që unë pendohem vetëm për gjëra që nuk bëj. Për ato që kam bërë, jam super. Faleminderit shumë Albi. Kënaqësi që kemi këtu. Faleminderit shumë Erdonita, faleminderit shumë Arment. Kënaqësi që ndat me ne dhe audiencën tonë këto histori dhe këto rrëfime kaq të bukura. Kënaqësi edhe për neve, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi realisht për mua që marr pjesë për herë të parë në emisionin tuaj dhe që duhet t'ju komplimentoj për gjithë performancën edhe shikueshmërinë. Faleminderit shumë. Faleminderit për emisionin dhe sol, faleminderit shumë. Shikojë nderuar, këtu e përmbyllim këtë pjesë, do të shihemi pas marketingut.